viene caro. Molto bene. Quindi io sono molto bene. Andiamo a vedere il nostro favorito. Sì, shumë shkurt dua të ndaj 2-3 gjëra me ju. Sot në fakt jam një ditë në nxitim, është fillon parlamenti edhe për qeverinë edhe për gjithë deputetët, është një ditë e veçantë. Ajo që ka duhet ju interesoj dhe ajo që ka duhet të mësoni nga jeta, është një gjë shumë e thjeshtë. Të mësuarit dhe puna do t'ju hapi rrugën e jetës. Asnjë gjë tjetër nuk mund t'ju hap rrugën e jetës përveç se të mësuarit dhe të punuarit shumë. Rrugën e jetës, të suksesit, madje edhe të lumturisë, që shumë e rëndësishme. Prandaj dua shumë shkurt të ndaj me ju eksperiencën time jetësore. Unë jam mama e një djali, 25 vjeçar. Pra është pothuajse në përfundim të gjithë përgatitjes të tij për të hapur një kapitull të ri, siç është kapitulli i lënies, i mbarimit të shkollës dhe i fillimit të punës. Por jam munduar që dhe ati, ashtu si dhe ju, ti transmetoj gjërat që me të vërtet vlejnë sipas meje. Njëherë do të keni besim që bota është e juaja sepse jeni në moshën më të bukur. Dhe ardhmja është e juaja. Duhet vetëm të dini, të ndërtoni, duke pasur për parasysh heronjë që mund t'i frymëzojnë. Heronjët mund t'jenë prindit tuaj që kanë sakrifikuar dhe sakrifikojnë për ju. Një super hero është Jezu Krishti. Në gjykimin tim. Por heroin janë edhe martirët, ata që kanë dhe njetën. Po heroin janë edhe ata që për ditë, pa unë djerë, punojnë me kokën ullur për të zirë bukë në gojës dhe për të vjetuar në një botë që është e ashpër, më duhet të jatë. Që mund të janë shumë bukë për ju. Dhe jo do mos të shmërisht heroin janë ata që shikoni për ditë në televizorë. Ata që shikoni në rrjetet sociale, që janë shpesh herë fake, quajnë në anglisht, falso, të ngjyrosur po pa brumë, pa thellë, pa sens. Sigurisht që në moshën tuaj duhet ketë edhe ngjyra, edhe gëzim, edhe argëtim. Edhe të dashuri që ka. Por, gjërat e mësore duke fillon e të mësoni që tani. Dhe në top listën e gjërave tuaja, duhet jetë mësuarit. Sepse vetëm kështu, mund të keni respekt për vetëm. Respekti për vetëm shumë i rëndësishëm. Ju bënd të njëtarë. Dhe të bërit dinjitar është një gjë që fillon herët. Nuk mund të kesh dinjitet kur bësh 50 vjeç. Dinjitet ke që i vogël, personalitet ke që i vogël. Dhe duhet ta mësoni për çdo ditë nga pak, ju vetë. Pastaj, dikush ka fatin që të jetë pjesë një strukture të jashtëzakonshme, siç është struktura Don Bosco. Një strukturë që ka një mënyrë tjetër të bërit gjëra, të ndryshme, më të mirë. E dini pse? Sepse në themel të kësaj strukture qëndron filozofia e besimit. Ndaj mos e humni atë asnjëherë. Shumë e rëndësishme të besoni tek një gjë. Tek ky heroj,
që u bën besonit e ka ardhme. Shumë e rëndësishme të mos zhgënjeheni deri në atë pikë sa thoni, a që anë duhet. Jo, don't give up, mos u jepni. Sepse dita që do ringriheni, shumë herë më e lumtur dhe më e rëndësishme se sa dita që jemi rrezuar. Po këtë mund ta bëni dhe duhet ta bëni duke mësuar fort. Dhe dia është e pafund. Navigoni, lundroni në dije. Mos lundroni vetëm në chat, mos lundroni vetëm në Facebook, duke bërë pozën e radhës, duke thënë shiko sa i bukur jam. Bëheni dhe atë. Po nuk është thelpsore. Mësoni një profesion. Dhe kur të nxjerrni një gjë nga duart tuaj, thoni e kam bërë unë. Unë që po ju flas, nuk e kam pasur jetën të lehtë, jo sepse kam kaluar në përvështirësi, por sepse kam mësuar dhe punuar fort. I kam respektuar dhe nderuar prindërit e mi. Kanë qenë krenarë për mua. E kam respektuar dhe nderuar familjen time, që është krenarë për mua. E respektoj dhe nderoj shoqërinë time, që është duhet jetë krenarë për mua. A kam bërë gabime? Plot. Po asë një herë të njëtë nga bimë, dy herë. Sepse kam mësuar për tyre. A jam më e mira? Absolutisht jo. Po mundoj të përmirësohem për ditë. Edhe kjo është jeta. Do thoni, po dikush kur dalim jashtë, e shikoni që udhëton 17 vjeç me një makinë super luksoze, që pretendon të vishet aj sa është pagesa ndofta, të ketë një gjaketë aj sa pagesa e prindërve tuaj është në mujë. Mos e merri për shembull. Nuk është ajo jeta. Nuk ju bën më të lumtur dhe të rëndësishëm një makinë luksoze. Nuk ju bën. Sa më lehtë ta keni këtë pjesë, aq më bosh do të kuptoni që janë ata njerëz. Kështu që besojni kësaj strukturë, po besojni dhe vetës, që mund dhe duhet të jeni e ardhmja e këti vënd, që ka vuajtur shumë dhe që vazhdon të vuaj, edhe për shkak të atyre që bëjnë të njëjtin profesion me mua. Unë kam besim që kjo është thjesht dhe vetëm një njohje e parë në mua, kudo që t'ju të rriteni. Dhe unë t'jem plakur të thoni, ej, dikur dhe gjuam një diskutim të ndin që edhe mund të na ketë shërbyer. Do të dëshiroja shumë që të mund të reflektonit nga këto gjëra që them. Dhe nuk i them sepse jam e detyruar, nuk i them sepse jam këtu për të ndarë me ju një gjë që nuk e ndjej dhe nuk e besoj. Jam këtu për t'ju thënë që bëhesh dhe mbrim këtu ku unë kam mbritur, vetëm sepse çdo natë të jetës time, gjumi më ka zënë, ndërkohë që librin ka rënë nga dora, edhe sot që flasim. Duhet edhe të ta jetoni moshën tuaj të bukur, ashtu siç vjen, të ketë edhe spontanitet, të ketë edhe lodra, të ketë edhe këngë, të ketë edhe shakar, lozni më shumë futbol. Po, keni edhe mundësit këtu. Kemi. Kështu që edhe keni ca kushte që jo të gjithi kanë. Ndaj, e falenderoj Don Mateon për mikpritje. Dhe shpresoj shumë të bëjmë ca punë më akoma më të mira për qendrën. Faleminderit. Dhe herën tjetër të mund të inaugurojmë ndonjë shtesë që do të bëhet këtu, gjithmonë në funksion të mirë edukimit edhe mirë rritjes si një brezi që ka shumë nevojë
për të mbështetur, për të suportuar, sepse ju nuk e dini se sa të bukur e keni moshën, por e keni shumë bukur. Unë kam e mbyllë duke thënë dy rrjeshta vargje të poetit tim më të dashur, Migjeni. Migjeni thot, qeshur, një qeshur, bota është e jote. E do vazhdoj tjetë e juaja. Kështu që qeshni, gëzoni, por mos harroni që jeta është e gjatë, e rëndësishme, e vështirë, po as pak e pamundur. Aq më pak i pamundur është suksesi për gjithë ju. Nda ju uroj çdo të mirë, ju uroj shëndet dhe ju uroj shumë suksese për provimet e maturës që keni. Una realtà, cioè dico, è picchiato.